Politologu dhe gazetari nga Novi Sadi i Serbis Boris Varga ka treguar pse përfaqësuesja Vasilije Çarapiç nga Lëvizja Europa Tani abstenoi që atë votimet në Asamblenë Parlamentare të Këshillit të Europës për opinionin që rekomandon pranimin e Kosovës në këtë organizat. Si pas ti, kjo është veç një dore zgjatur e presidentit serb Aleksandar Vučić dhe natyrisht e Serbis. Vučić nuk do të heqë dora qilet nga jo që u arrit për mes ndikimit politik nga Serbia dhe grushtit të shtetit dhe me mbështetjen e kishës ortodokse serbe. As nuk duhet të nënvlecojmë aspiratat ruse për të ndikuar në situatën politike dhe të sigurisë në Maltëzi drejt për drejt për mes Serbis. Tani që Putin pretendon se po bën luftë kundër NATO-s dhe Shteteve të Bashkuara në Ukrainë, stabiliteti i një prej anëtarëve më të vegjël të aleancës është jashtëzakonisht i rëndësishëm. Në konfliktin me Rusinë, Malizi është lidhja më e dobët në NATO dhe për këtë arsye një objektiv i përshtatshëm për Kremlinin. Sipas Vargas, edhe një tronditje simbolike politike në Maltëzi, Rusia mund të festojë si fitoren e saj dhe mund të imagjinohet vetëm se si do të konsiderohet kthesa e saj politikës së jashtme të Podgoricës. Në krye të autoritetit më të lartë të parlamentit të Malit të Zi është Andrija Mandić si përfaqësues i opsionit pro-serb, pro-rus dhe antiperëndimor. Duke gjykuar nga procesi i grushtit të shtetit, ai është eksponenti kryesor i Kremlinit në Podgoricë. Nëse qeveria rinë ndërtohet dhe në të hyjnë ministra nga ai opsion politik, do të jetë një sfidë e madhe për kursin e politikës së jashtme të Malit të Zi, tha Varga në një intervistë për Pobjedën Malazeze. Ai gjithashtu vënë duke se Serbia po e largon rajonin nga integrimi europian dhe euroatlantik dhe pse Malizi do të jap goditjen më të fortë botës serboruse nëse së shpejti bashkohet me Bashkimin Europian. Rusia është përgatitur për një kohë të gjatë për ta shtuquajtur në fronti dytë europian në Ballkanin Perëndimor, duke mbështetur idenë e rinovuar të një Serbie të madhe ose botës serbe bazuar në modelin e botës ruse, që nga fillimi i luftës në Ukrainë ai është identifikuar aq shumë me Rusinë saqë ende quhet bota serboruse. Mbështetja për integrimin europian është në rënje, ndërsa Serbia, ministrat e qeverisë të cilës po propagandojnë sërish idenë Serbisë së Madhe dhe rishikimin e çështjes territoriale serbe, politikat ekspansioniste po ndiqen sërish në Bosnjë-Hercegovinë dhe Maltëzi. Një politikë e tillë ngadalsoi integrimin europian të rajonit për vite me radhë, por për shkak të krizës mbi Kosovën nuk u quajt me emrin e duhur. Varga mendon se rezoluta për Srebrenicën në Asamblenë e Përgjithshme të OKB-s solli një nga problemet kryesore politike të Ballkanit Perëndimor nga niveli lokal në atë ndërkombëtar, përkatësisht mohimin e krimeve më të tmerrshme të viteve 90 për të cilat ka vendim nga Tribunali Ndërkombëtar i Hagës. Sipas politologut, Vučić nuk ishte aq i ekspozuar deri në këtë rezolutë dhe nga ajo distancë mund të shqyrtonte pulsin e botës serboruse. Prandaj kjo rezolutë është e rëndësishme tani për të treguar se kush është në cilën anë të perdës së hekur të re dhe vlerave qytetëruese.